Jemi bashkë me Mirsad Çollakun, por ndryshe kryehetari klubit Liria, por edhe ish futbolist. Përshëndetje, zotë Çollaku, kam kënaqësinë që jemi bashkë në emisionin i Kafe me Labin, në qytetin e ju, në Prizreni në Bukur. Faleminderit për vizitën, ne si ashtu joni. Po ndalemi pikrisht tek klubi ku jemi, domethënë tek Liria, por edhe në anën tjetër të ju personalisht. Keni qenë ish futbolist. Më mirë ka qenë ajo kohë për futboll për juve apo sot? Sigurisht që për mua, pasi që kam luajtur vet, ka qenë më mirë atëherë. Thash, sigurisht që kam luajtur vet edhe rinia është e pyetje. Tani në pozicionin e udhëhecit të klubit kam marrë një përgjegjësi të madhe. Tu i ditë që futbolli është një sport kogja masiv, edhe qyteti Prizrenit syti ka mu të klubi i futbolit Liria, pas që dijet më herat në Prizren kanë funksionu disa klube, po fatkecisht situata, kushtet financiare e ka bote vetën që Prizreni më zi të mbaj një klub. Ajo është klubi unë, klubi që udhëheqi unë, klubi që jam rritë dhe jam kalit në të klub. Kur jemi tek ato kushtet, tek gjithë shka dhe më tonë përshkak se ekipe tjera nuk kanë pas mundësin edhe nuk egzistoni sot, ju egzistoni. Falim dështa edhe për krajës institucionale, por edhe nanën tjetër donatorve cilë janë pjesë e juja. Unë të thashe, tani syti kemi të gjithë të Liria. Falendroj publikisht edhe kuvendin komunal të Prizrenit cili ka dhonë një përkraje jashtëzakonisht të fuqishme klubit të futbolit, pa të cilin nuk do të mund të egzistonte. Ne realisht egzistojmë të i falendruar dhe donacioneve të bizneseve të Prizrenit, po të i ditë që ko pas ko është zbe mjaft mundësia financimit edhe donacioneve nga bizneset, për arsyeja kryesore është ligjin mbi sportin, i cilin nuk ja u kthen mjetet, do të thotë nuk i mbërson kompanitë të bizneset, edhe ata e dim si qëndron biznesi në Kosovë, mjaft kanë vështirësinë dhe është e vështirë sot i përkasësh dikujt në derë, ti kërkosh lëmosh. Unë mendoj që ka koha të mos jetojmë, as sporti, as kultura nuk mbijeton nga lëmosha, e dim që mbi 20 vite, do të thotë, sporti dhe kultura ka ekzistuar, ka funksionuar, ashtu të thamë në paterica, për arsye se gjithçka është vendosë, gjithçka në mënyrë më vetanake, me mjetet që kanë të faluna. Prizreni më duket që ka bërë një hap më të madhë se përket sportit dhe kulturës. Mund të thamë kështu bindshëm që ndoshta ato mjetet që ne gëzojmë nga kuvendi komunal si futbolit, si basketbolit, si kultura në Prizren, nuk besoj që ndonjë një qytet tjetër e ka bërë në Kosovë. Kur jemi tek kushtet, janë gjitha kushtet? Janë kushtet primare, janë kushtet elementare, se e dim që një pak për afro 300 euro që e merë një futbolist tani në Prizren, nuk është nëj standard, nuk është nëj kusht i knaqëm, po pasi që klube tjera besoj që nuk e kanë, ka klube që i kanë më të fuqishme, po ato nuk egzistojnë prendimës, kanë donatorët të ndryshëm, nuk është e knaqëme, po mbjetojmë edhe egzistojmë të i falendru kësoj ndime. Mund të them që për me dashtë me hesë për para dhe pasi që jemi edhe në prag të pranimit, kjo nuk është të knaqëme dhe do të ketë nevoj për më shumë dimë. Kur jemi të kjo personal, ju ka jetë mundësia dhe më tonë me lujtë edhe në përvendet tjera, që s'kini vazhdu me qenë diku jashtë Prizrenit? Thamë të drejten, dashuria për qytetin, une kam pas jetuja 2 vjetë në Bosnë e Hercegovinë, atje kam lujtë, të thotë, aktiv kam qenë në 3 kampionate, me zishtë kam prit ditën që të thejmë të pi kafe në qëtërëvanë. Sinqerisht të thamë, kam pas disa periuda që vazhdimisht kam pi kafe në andër, me shokët e mija dhe me zishtë kam prit të regulohë situatat, të thejmë edhe të vazhdoj. Kam vazhdu dhe në 2003, të thotë si futbolist aktiv. Në moshë mjaftë mirë, të thamë të knaqë, përshë 27 vjeqore kam lonë futbolin aktiv. Vetë mja ka qenë që të hapim rrugë talentëve të ri, edhe e pamë që prapë është të vështirë dhe të jetojmë për futbolet, më varësujë edhe kapa biznisit tim familjarë dhe vazhdova dhe të të. Po futbolin për i zemër se kam hekë kur, mu dha rasit dhe të vitin e kalumë që prapë të jam në, të jep kontributin tim për klubin, gjo që jem të mundu me të gjitha qenin time, me gjithë qenin time të jep kontribut edhe të bëjmë një ekip të dukët të ketë hijes një ekip evropian. E përmende që në minzës ke prit më ardhë me pi kafën në Shadervan. Po në di që me bu me pi ujë në Shadervanit. Pa ato kemi pi, ty kështë kemi lekë, tu, pa dyshim ka qenë.
Ajo është, ajo thuhet është një si thonje që ai që pin kafe në çadravan do të thehet prap. Po ne që kemi linjë këtu është vështirë t'ia kthejmë shpinën. Definitivisht. Kur jemi tek Prizreni, jemi një ambient këtu ja Hotel Therandës ku po e shohim për këtu ja në tërësi këtë bukurinë që e ka Kosova, e ka Shqiptaria, për shkak se vizitor shumë ndoshta vijnë edhe frekuentojnë. Por ju personalisht keni vizituar e dini çdo cep Prizrenit? Një pyetje e vështirë. Ne që kemi këtu ndoshta nuk ja dimë edhe vlerën, ne që frekuentojmë edhe kalojmë për çdo ditë në gurve të kaldërmit, edhe nuk ja dimë ndoshta vlerën sa duhet. Ndoshta është edhe puna, angazhimi që unë dje patëm një mohabet me shokët në kalas kam qenë prej ku kam qenë shkollë të mesme. Edhe pishohim kështu, pivrojtojmë me sy nga larg disa punime, disa gjona, e për çdo ditë bëjmë plan që ta vizitojmë, thëmë drejten, në keqëra s'kam qenë prej shkollës mesme, në kala. Për e këshirëm që shto pra? E shohëm nga larg. Unë e kom për balë, kala. Ndo është puna jo, angazhimet, të cilët, thëmë, prej më nxeshit deri në darkë, në nërë të vona, vazhdimisht të angazhu për punë të biznesit, tim familjarë, do të edhe klubi është një pjazoj që dojnë mjaftë ku, i kushtojnë mjaftë ku është. Unë e di që tjesh kapitan i skuadit, apo tjesh trener, në faktikisht, apo udhëhec, kryetar i klubit, duhet kesh edhe raporte mitësore, raportet mira edhe me klubet tjera? Si që ndrojnë? Po, Lab, thëmë të drejten, ka qenë edhe si moto dhe si plan kërë imi këmjarën e si kërësi, thëmë të drejtë imi pjesë e dërmuës e ishë lejtarë të liris, të cilët edhe gjatë kohët kërë kemi lujtë, kemi pasë raporte mjaftë misore me klubet, me lejtarët. Fatmirësisht edhe në për klubet e tjera të Kosovës janë një pjesë dërmuës e ishë do të futbolistëve. Kemi raporte, kemi ripërtri raportet, ndoshta që një kohë kemi lonë, kemi pasivizu. Kemi raportet të mira, dhe të nësi klub nuk qëndrojmë keqë mas një klub në Kosovë. Ashtë edhe dijet, ashtu botnisht e njohëtu në gjdo klub që vjen në Prizren, njën për me lujtë futbal, ka kushtet më të mira, maksimale, si përgona e disiplinës, si përgona e fair play, dhe thëtë, ne jemi mundu të japim shembul të gjithë klubeve në Kosovë që futbol e luhet edhe pa dhonë. Fatmirësisht, gjithë Kosovën, 2-3 vitë të fundit është mjaftë mirë situata, e di me herat ka pasë qërsina, ka qenë disi e pa mundun me marë pikë më në i qytet tjetër ku ke lujtë si misafyrë, sot është më letë, më knaqshme, kuptohet sporti ka ato presionet, ku t'je në fushën e huj, është i presion që vjen vetë vetiju, do të edhe pa të bo dikush, po ka dhe si rase që bohen, pa të e në këtë në suazët e fair play. E dim që ata cilët po e lujnë edhe po e mbajnë sota, këte lujen janë kogja dvyshëm edhe kogja të sukseshëm, po tri sa ka t'interesun për me qenë pjesë e juja. Në Prizren kemi edhe shkollën e futbolit, dhe të liria ka shkollën e futbolit pra frësisht me 200 fmi. Prizren vitë të fundit ka dhonë mjaftë rezultat në arenën ndërkombëtare të futbolit, kuptohet në mënyrë individuale, futbolistët kanë dalë edhe janë gjinë. Kemi disa talent nga Prizren që lujnë në për liga të mëdha të Evropës. Thëmë, një pjesë është sigurisht puna që ka qenë mjaftë organizume në shkollën e futbolit, po sigurisht që edhe familjarët e tyne kanë botë pa mundën për fëmijët e tyne që të ata sot të kenë suksesin që të dëpërtojnë, do të thotë. Ne po mundohemi që shkollën, ne dimë që pa shkollën e futbolit nuk do të kemi edhe rezultat në të ardhmen. Kemi mjaftë djemëtëri, juniorët e lirijës do të thotë janë në vendin e parë në Kosovë, që është një rezultat i kënaqshëm, do të thotë, edhe që kemi shpresë që do të kemi një ekip në të ardhmen në afër, një ekip shumë kompakt. Është edhe mshme kjo kur je në vendin tënde dhe nuk ke mundësi ndështa dëpërtosh edhe në anën tjetër, nuk e ke mbështetje dhe nuk e ke përkraje në gjitha, por kur po e merë një klub tjetër dhe po dëpërton edhe po e shë suksesin ti, apo dush, va, kytë na u kom, po qështu së kon? E, tash, kjo është i pyetje në vete, tu e di që ne ende nuk kemi të pranum dhe të thotë ndërkombëtarisht, po besojmë edhe shpesojmë që këtë vit do të pranohemi. Edhepse, mune kësha me thonë një kritike madhe për Ministrinë e Sportit apo edhe Qeverinë, se kanë punu mjaftë pak në infrastrukturat. Ne edhe po që se pranohemi do të kemi mjaftë shtërsinat garojmë në Ligat, do të thotë në UEFA, Ligat Evropiane,
parasysh që dihet se gëzojmë një infrastruktur mjaft të lodhur. Në përjashtim stadioni i Prishtinës edhe ai ademjashore do të në Mitrovicë, që prafërsisht i ofron kushteve që kërkojnë kriteret të thotë evropiane. Po besoj që si zakonisht ne mbas që të bëhet puna, atëherë do të mësojmë një elan me një fuqishëm e shpejtë shpejt i rregullojmë. Ne kemi bënë një projekt, do të thotë komuna Prizrenit në bashkëpunim me ne klubin, edhe po shpresojmë që shpejt të fillojë restaurimi apo tam thjesht rregullimi i stadionit, se restaurim nuk do të ketë, aty do të ketë një rrëzim të tribinave përgjithësi dhe do të prej fillimit të ndërtohet. Po, a do të kemi në hap më kohën, nuk e di. Okej. Prapë te ju po kthena. A i marrë me në gollat që ki hapë? I marrë disa në ndeshin që ka qenë shumë interesant dhe di që në stadionin Prizrenit thuhet që ndeshin me Hajdukun apo me Veleshin ku ka qenë për kupë të ish Jugoslavisë atëherë, nuk ka pas gjilpona ku të vuhet në stadion. Në ndeshje ka qenë me Prishtinën këtu në Prizren, kemi pas mjaft presion. Kemi qenë të humbë 2-1 dhe kemi futur unë në ndeshjen në lojë dhe kam dhënë 2 golat dhe kemi fituar 3-2. Ajo ka qenë një diçka që nuk harrohet dhe ende në gjithë Kosovën ka të shkoj mi rikujtojnë ato gola, dhe thotë se ka qenë një ndeshje shumë interesante. Edhe ajo ka qenë kënaqësia më e madhe për mua kur kemi arritur të rikthejmë busjesin shikuesve tonë dhe neve, edhe pse jo edhe timen personale. Ndëshkimet? A i marrë mend kartonat e kuqë? Po, nuk kam pas shumë dëshkime, kam qenë lojtarë, thamë kështuj, kam lujtë fort, kam lujtë fuqishëm, po jo flisht, në kuptim. Kam pas dëshkime me kartonat të kuqë, njëherë jam dëshku në 95-ën në Klinë, dhe tëtë në Zlakoqen, atjere ku lujtë në shpëgohet, edhe ka qenë për neglizhencë, se nuk jam dalë prej lojës shpejt, edhe jo për nej ndërhyre, jo për nej fymje të referit apo dikuj tjetër. Arsyeve se nga ndërësu në deshën nuk kam dalë, dhe mund kam ndërru treneri, ka qenë një ndrim taktik, ashtu i thojë në futbol, e unë kam dashë me vanu me humë kohën edhe kam onë i karton të vija të dashë me dalë. Dhe që vjenë shumë keqë për kolegën atjere, ka qenë agronë kavashi, ka e përgatiti të futin në deshë edhe nuk e murë veç ka ndodhe aty, edhe i thash hadi se polmi bashkë në nullë, se e mora atë kush të punë të instima në lojë. Ajo përgatit se pësi që kishë më fut në loja, kërë murat kuqin, nuk e di ka më fut në loja, po që me po. Ajo ka qenë interesant, dëmonë, si karton që ka morë, njerët ka morë karton kuqë ka karirën time. Nuk ka sportist, nuk ka futbolist që nuk e ka pas ndo një idol. Ndo një futbolist me famë botërore, po nuk e ka para, që nuk ka ndo një lojtar që nuk e ka pa vetën me tonë, ua, ti shakon pjesë e që të grupi. Unë të thamë drejten, kam pas dëshirë gjithmonë të jam pjesë e futbolit Gjerman. Aso kohë ka qenë mjaftë në nivel, po Gjerman të jenë në nivel gjithmonë futbolit botë në orë. Si lejtarë që mund ka pëlqy më shumë të ka qenë Mateos në atë kohë, lejtarë Mateos, një lejtarë fuqishëm, një lejtarë që ka të përtu, e kam pas ato i dollë. Kurse për Kosovë, si gjithë Kosovartë, gjithë Shqiptarët, pa dilvokrën. Kur jemi tek lojtarë sët edhe ekipe, cilë ekip mendon që është? Po, vetë rezultatit të regojnë që Firënikli 2 vite rola zi mori kampionin, e ditë që drenosë në qyteti vogël edhe vjen pyetja si. Edhe ajo ditë që lojtarët nuk janë të gjithë të drenosit, pjesa dërmuse do të thotë janë të ardhën, po ka rritë me një punë, me pagesat mjaft të volishme, të forta, do të thotë, ka rritë a ketë një ekip kompakt. Unë e përgëzoj kryesinë e klubit atje edhe ata lojtarë, tham të drejten luni futbol të bukur, një futbol të fitneshëm. Vje keq për Prishtinën që ka ardhë në kësi pozite, edhe pse dje që Prishtinë është Prishtinë dhe besojmë që të rikthehet në kampionatin pranverorë, dhe thotë, në një pozitë matë volishme. Përgjësi futboli është i nivellit mesatarë në Kosovë, është problem të thuhet që do të na vjen një ekip edhe ne do ta mundemi ose do të shkojmë dikon dhe do të humbim. Thotë sot për sot nuk dihet kush është më i miri. Pasi që dihet që Superliga e Kosovës ka 12 ekipe, parafërsisht janë të gjithë në nivelet e njëjtë. Është shumë lehtë të jesh i pari, është shumë lehtë të bish nga liga. Si për shofun futbollin, domthonë është një thjesht janë të barabartë, janë të nivelet të njëjtë. Unë për të falenderoj për zemërsisht, për intervjisën, për kohën që ta morëm sot që t'jemi bashkë me shikuesit e emisionit Një Kafe me Labin. Faleminderit për ftesën dhe mirë se keni ardhur në Prizren. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi e mirë u takofshim, herave tjera. Faleminderit. Qëndroni me ne, vetëm një jingle e shkurt
vi me diçka tjetër.